që kam në këndvështrimin tuaj, ky çmim është ulur si pasoj e protestave, e bursës, apo të dyja të kombinuara? Si e shihni ju, i nderuar profesor? Mendoj që janë tre faktorët, jo dy. Okay, në regull. Vendosja e një transparencë dhe një kontroli që duhet vendosur me kohën fakt, mbi këtë sektor ka të rëndësishë, përsa i përket gjithë zinxhirit deri sa vjen në çmim përfundimtar të naftës, sepse jo në pak raste ka pasur dhe hapësira dhe mundësi dhe fakte për abuzime ose për mungesë transparence. Së dyti, edhe në tregje ndërkombëtare, në fakt, ajo shoku dhe goditja që u dha para disa ditësh duket sigur është pak më amortizuar, sepse argumenti që jepet është që kjo krizë e naftës, e çmimit të naftës, ndryshe nga krizat e tjera, nuk vjen nga mungesa e prodhimit të naftës, por vjen kryesisht nga çoroditja e tregjeve dhe nga gjithë pasojat që ka sjellë konflikti ushtarak në Ukrainë. Dhe mendohet që do të jetë relativisht e shpejt situata e përmirësimit të tregtimit dhe strukturës së tregjeve të naftës, natyrisht me çmime më të larta se ajo që ishte para konfliktit. Dhe besoj që këta faktor, edhe angazhimi për të pasur një komitet veçantë për ta mbajtur nën kontrol dhe në analizë, edhe ky ndryshim që ka ndodhur në çmimin në bursë për sa i përket naftës, qoftë në bursën po themi europiane dhe atë amerikane për specifikat që ka krijuar mundësinë që çmimi të vijë duke ulur. Megjithatë, bëhet fjalë për pak ditë dhe në pak ditë është vështirë që thuash nëse do jetë një trend i qëndrueshëm, nëse do vazhdoi të ulet ose brenda 2 ose 3 ditësh edhe mund të ngrihet prapë, sepse tashmë është e qartë që çmimi çdo 24 orë përcaktohet nga çmimi në bursë dhe pastaj ai reflektohet. Një përpjekje amerikane për të nxitur vendet prodhuese të naftës që të rrisin prodhimin, që të mund të ulet çmimi global i naftës, kjo është. Natyrisht, pavarësisht se presidenti Biden ndjes që e them, po nuk di si ta them hapur, por vetë se hapur, është bërë objekt memesh në Shtetet Bashkuara dhe kuadrët luftës politike që kanë atje në edhe në perspektivën e zgjedhjeve të mes mandatit, që janë ato të nëntorit, kur thonë që në rastin se do të kishte qenë presidenti Trump, se gjithmonë bëjnë krahasime të kësaj natyre, do të ishin në radhë për t'i hapur telefonin, ndërkohë që Arabia Saudite për shembull ka refuzuar telefonatën e tij. Pra, gjithë kjo përpjekje e presidentit ose administratës amerikane që të nxisë vendet prodhuese, madje duke quar edhe delegacion në Venezuelë që kanë problemet e tyre politike me Venezuelën e Maduros, një vend prodhues i naftës që të rritet prodhimi global. Që ka një problem edhe natyrës geopolitike, natyrisht, por në mos harrojmë që në vendet e OPEP-it, që është organizata kryesore e prodhuesve dhe eksportuesve të naftës, Rusia është vendi dytë për nga rëndësia në botë për sa i përket nxjerrjes së naftës, dhe ka një peshë edhe në vendimet politike që kanë të bëjnë me sasinë e prodhimit të naftës që marrin këto vende. Natyrisht, lëvizja, po themi, politike amerikane për shkuar në Venezuelë, në kushtet kur s'ke çbën dhe duhet ta për një produkt kaq etik sa ç'është nafta, edhe me një shtet dhe me një vend që deri tani është konsideruar nën embargo, është cilësuar me të gjitha gjërat e tjera, u kërkua një marrëveshje dhe një rishikim i gjithë bashkëpunimit, sepse në thelb është nafta që duhet siguruar. Por shenjat e fundit, të paktën të 2-3 ditëve të fundit, janë që edhe Arabia Saudite edhe disa vende të tjera e kam pranuar faktin që duhet të ashtojnë edhe gati me 1 milion fuqi nafte në ditë prodhimin, që të paktën të mos mungoj në total si ofertë e prodhimit naftës. Do me thënë që tua themi të leshikuese që në ndjekin, shqyqy që kemi Amerikanët që mendojnë për ne, se po tjetë për qeverin, marzhin qeveria me gjithë dëshirën e ka të ngushtë, të vogël. Një treg ka që vogël, Shqipëria në total importon rreth 600-600.000 ton naftë në vit. Qartë, po unë dhe juve i nderuar, kur shkojmë te pika karburantit deri për para disa ditësh e paguane me 260 lek për litër, do me thënë të mendoheshim dyrët, shkonim deri në Durrës për në indrek. Atere, edhe për të ka i sektor, të ai operatori turistik që më qoj mesajin pak më parë. Profesor, të bëj një pyetje, ka një, do me thënë, se
të po flasim, se do flasim pak më vonë për energjinë. Pyetja që kam është, se ka një thirrje që bëhet që vende si Gjermania për shembull që i kanë vënë kyçin centraleve bërthamor, t'i rivënë në punë si një mundësi për të parë burim tjetër energjie që deri dje ka qenë, dhe që në një veprim ndoshta të nxituar në mungesë burimeve alternative të energjisë vati vuri kyçin diçka që prodhon energji të pastër. Skorjet janë problematike pastaj po. Deri tani fjala Çelës edhe sidomos e Bashkimit Evropian, po dhe shumë vendeve të tjera të zhvilluara ka qenë tranzicioni energjetik, pra kalimi i drejt energjive të rinovueshme, drejt energjive të pastra, brenda një periudhe disa vjeçare edhe në emër të përballimit të efekteve të ndryshimit të klimës. Natyrisht situata e re e krijuar, pavarësisht se konflikti mund mbarojë shpejt ose vonë, por në perspektivë nga pikpamja strukturore shumë vende kanë filluar të rishikojnë strategjinë e tyre energjetike dhe natyrisht edhe rikthimi në opsionet e centraleve bërthamore të teknologjisë lartë dhe gjeneratës së re që quhen tani rishikohet si një opsion për të garantuar një lloj qetësie po themi ose plotësuar nevojat për furnizimin për energji elektrike. Dhe ne kemi edhe në Europë këtë lloj debati. Për shembull Franca është një vend që ka disa centrale bërthamore dhe nga pikpamja e sigurisë energjetike është shumë më e sigurt dhe shumë më mirë se sa Italia që detyrohet ta prodhoi jo në mënyrë me centrale bërthamore ose ta importojë. Dhe aktualisht sot për shembull në shqetësimet për energjinë elektrike në Itali janë shumë të mëdha se sa janë në Francë apo edhe në Gjermani. Pra mendoj që nga pikpamja geostrategjike, geoekonomike, jo vetëm geopolitike, ky lloj konflikti poshtron dhe disa dilema ose disa pikpyetje të mëdha për të ardhmen energjetike të furnizimit të rajoneve kontinenteve të ndryshme apo edhe vendeve të ndryshme të mëdha. Dhe opsionet të gjitha janë në tavolinë, varet se çfarë do merret me prioritet, do merret nevoja për furnizim në emër të eficiencës, do merren marrëdhëniet me zhvillimin e qëndrueshëm, me përballimin e efekteve ndryshimit klimatik dhe energjinë rinovueshme. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.